Pas shumë vitesh rikthehen investimet në qytetin e Tepelenës. Investimi I fundit po kryhet në qendër të qytetit dhe nga projekti do të përfitojë ndjeshëm edhe monumenti më I rëndësishëm, Kalaja e Alipash Tepelenës. Është një investim që I ndron faqen e qytetit, që jep prioritet, jep zhvillim jo vetëm qendrës së qytetit, dhe bashkisë Tepelen, por edhe anës lindore të Kalas. Projekti përfshin shtrimin me plaka guri të pedonale së qytetit, si dhe organizimin e sheshit në anën lindore të Kalas. Falë këtij projekti është shkatruar edhe një nga objektet e ndërtuara ngjitur me Kalan, dhe që fshihte nga syri publikut një sipërfaqe të madhe të saj.